Juventus ka qenë shumë aktive në mërkat në kësaj vere, duke bërë disa afrime të rëndësishme. Rekordmenet e Italis tashme janë në kërkim të një sulmuesi potent, ku se fundmi qarkullon dhe emri Armando Brojës. Sulmuesi kombëtar son është në pronësitë e Chelsea-t dhe është në kërkim të një ekipi ku mund të ketë më shumë hapësira. Zgjidhja për këtë transferim është largimi Milik, i cili nuk është në planin e trajnerit Thiago Motta për sezonin e ardhshëm. Broja shihet si zëvendësuesi ideal i Vlahovic, ndërkohë që vlera e tij sipas Bluve të Londrës shkon në 25 milionë euro. Gjithsesi, Bardezit e kërkon në formë muazimi. Tuttosport shkruan se kalimi i bomberit shqiptar të Juventusit mund të ndodhë sapo Milik të kalojë në Turqi, ku dhe është opcioni më konkret.